Duke e prezentuar kandidatët për deputet në njësit 48 në Tiran, Lulzim Basha deklaroj se protesta 90 ditore në Çadër shërbeu për të këtyr vëmëndjen tek qytetarët për legislaturat e ardhshme. Reforma kushtetuese si pas Bashës do të heqë pushtetin kryetarëve të partive dhe deputetet do t'jenë gjithnjë për balë mundësisë shkarkimit nga qytetarët me një mekanizëm kushtetues nësa ata nuk u përgjigjen. Telenovela e pazarit të vjetër do të marë fund, tha Basha. 4 vjet e zel kanë bërë, apo jo? Por ndërkohë, njerëzit me tavolinat bosh, me xhepat e zbrazur, me pasiguri totale për të nesërmen, pa punë, me rrogat cop-cop, me taksat larta, me fatura energjie që rriteshin ditë për ditë, me pensionet katastrofë, shëndetësinë në kolaps, këta bënin e zelin nga mëngjesi deri në darkë, u takun, su takun, au puthën, au shanë. Nga lagja e tij, Basha tha se nuk do ta lejojë Ramën të shpëtojë llogaritënjes për premtimet e pambajtura. Çfarë do t'ju thotë shqiptarëve? Kohën e kishte, lekët i kishte, mandatin e kishte, se numrat në parlament i kishte. Çfarë bëri? Kryetari i opozitës thotë se politika e tij do të jetë ekonomia e shqiptarëve, mbështetur në një program me ulje taksash, rritje të pensionit minimal deri në 250.000 lekë, 100 milion euro subvencione për bujqësinë, heqjen e taksës mbi karburantin dhe nxitjen e punësimit të rinjve përmes stazheve të kompanitë private. Kush mendon se është politik elektorale apo sociale e ka gabim, është politik e pastër ekonomike. Ai jep 25 milion euro me një dorë, një koncesionari që s'bën asnjë punë për ju. Unë do t'ja anulloj ditën e parë dhe vit për vit me këto do t'hap 10.000 praktika pune për të rinjë dhe të rejat shqiptarë. Thirrja e kreut të Partisë Demokratike ndaj zgjedhjeve për 25 qershorin është ndryshkim për Partinë Socialiste dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim, duke votuar opozitën nën siglën e Partisë Demokratike. PS-ja ka bërë vetën, Edi Rama ka bërë vetën, duke përpjekur të kthejë në skllever ekonomik të pushtetit. LSI-ja ka bërë vetën duke i skllavruar me testrat e partisë si trisk buke. Por ky është momenti i zgjimit madh. Bashkoni me mua Lulzim Bashën sepse do t'jem kryeministri i njerëzve të thjesht, praktisini partit e tepsisë së pushtetit.